Ishkri Ministri i Kosovës Ramush Aradina i ka përshëndetur krimin e qeverisë së re në Kosovë. Në një intervistë për Zërin e Amerikës, ai tha se Albin Kurti e presin sfida të mëdha, sidomos në procesin e dialogut me Serbin. E presim plot sfida qeverinë e re, sfida kryesore është me rujt, po them edhe një herë parametrat që ka vendosur një qeveri para saj, në temat e interesit nacional, qeveria që ka mëdhëshun, që ka pasur deri me udhëheqjen. Lidhur me taksën ndaj mallrave serbe për të cilat kryeministri i ri synon një marrëdhënie reciprociteti, Haradina i tha se oferta e Kurtit në fakt është e gabuar. Tarifa ka qenë si mas mbrojtëse ndaj veprimeve agresive të Serbisë, që kanë rrezikuar deri edhe tërsinë territoriale e sovranitetit të Kosovës. Është gabim ofertimi i zotit Kurtit edhe i zonës Osmani, ofertimi për të hekë taksën, për shkak se Serbia është grykse. Nuk do të ngjihet me këtë. Pra kur hekim na taksën, nuk ose Serbia ka me ta kthyer me një gest mirë, do të vazhdon me kërku. Haradina i foli edhe për linjën ajrore Prishtinë-Beograd dhe planet për ndërtimin e një linje hekurdhore, duke nënvizuar se këto zhvillime janë të dobishme.